Ku janë më rrë? S'di ça kërciti edhe, mos pas ka si gjë. Bën atentat, se di vëlla ça ra ne. Krejt ato që kanë në rregull, mjë. Hapi kamera. Ju shifsha motra dhe me net në kamera. Apo shkam dhe këto diamanta, për në një shiva motra. S'ka pjell motra se më grabit mu se ju shkërdhe rëp në pjell. Ju dalin kallash, ju shiva motra. Sa ftohtë që e ka dhe. Uh. Sa me më grabit më se më grabit mu s'del më nga burgu më s'ka prokuror pjell motra që e nxjerr më më da pasha kishën e lash kush më grabit mu ka pjell motra kam shpinë tanë kamera kam kamerë dhe në halja da kur dhije si e shoh veten në kamera tu dhi shakarin tu thënë sa është jam drun madh rri para kamerave me rëp shpije nuk ka njeri më të fiksum për kamera se mu da ta dy të rujt e kamera që qia rëp ta thu ti mo jam në një El Chapo në vëzhgim sa herë pa ne nuk pi më mall o burr se rri tu vëzhgu kat shon një rëb rrugë aty më duket sikur për murë edhe s'pi mo sa ftohtë u bërë me rëp shpi u bë çik ftohtë ta vesh bluzën në kamera nuk pi më mall vëllai se qia rëp tu net nëpër kamera o dagu qia rëp në pjell kam shumë frikë kur pi mall o dagu më duket sikur të më vrasin o dagu Tani do i tregoj ëndrrën që kena pa me Nojzin. O Nojzo. E pash në ëndërr sot Nojzin. Po më rëp shpjes më ish dalë në Sigur isha rëp, isha tu pi mall, me rëp shpije, më vdeksh në rëp të ju s'besoni, se do thoni është besa ju, po më vdeksh në besa ju, se s'kam thënë njëherë, gjana kështu. Isha tu pi mall në ëndërr, edhe shof Nojzin. Ishte tu nejt me këtë keshmonin, edhe ulmi i vena ne. Isha me Glock në dorë, i thash edhe shkova aty, ama Nojzi, thash, qa ke edhe, që rri tu boj, thash, u disa gjëna. Jo, më vllai, tha, s'kam gjë me ty, më në ëndërr. Jo, më vllai, tha, s'kam gjë me ty, e këne ne. E mrapa ula me të e tu pije, më fal për shpar, o argo, o zemra ime. E në ula me të, pastaj vari karin tu nejt aty tu pi, e në qia rëp, pastaj doli ëndra. Me rëp shpije më ka dalë në ëndërr Nojzi, më vdek familja sot. I shkova në patllak, i thash, "Ar, qa rri tu boj, thash, më rëp shpije. Në ëndërr, qa rri tu boj, thash, disa aty në për, në për këngë, ku sa i kesh mani, Ai s'foli fare, ai u zverdh. Hiç ai. Vetëm ky foli. Jo vlla, tha, nuk kam asnjë gjë, tha, nuk. Kështu tha punë muzike, thash rri urtë se nënë motër të biroj. Jo vlla, ne, ne pastaj u ulëm aty u bëm shok. Shia, pastaj më doli gjumi, shia motër. Jo, nuk i gjujta, bablok. Nuk i gjujta, bablok. O ark. Vdiq buza në ëndërr, thot ark. Me rëp shpije më ka dalë në ëndërr Noizi, më vdekshin rëp. Më ka dalë në ëndërr dhe ashtu i shkova me gllop, kurse ai kesh mani, ai dhiu fare, ai s'foli fare, bish. Ai boni mutin bregët, Në ëndërr, jo kështu në vërtet. Ai s'foli fare, bish, ai hiç, vetëm rrite kështu arti ti, ti mos fol se ti të biroj, thash. Neti ashtu s'foli fare, uli kokën. Shia rëp që andra shorëp, edhe andra ti shoh me glokë në dorë, më vdekshin rëp. Sa kar jam Allah. Pasha kokën e familjes, nëse mu nuk, nuk më kanë dalë në ëndërr. Po ti që shkrujt është fake, në gjë shtuar, në gjë shtuar qift që jeni rëptër, në gjë shtuar qift që jeni rëptër, se i kam pinja dy goda sa kam hapë Në gjë shtuar. Vetëm kjo pjellë motre që bon atë koment të sha, a shef si është, pash kishën e lashë që si bësh të të djelli, që është kjo djellë thash, po që kari në kjo. Si bëmë pash kishën e lashit. Po kush është hajdut e di që është diamant origjinal mër. Pasha kokën e Denaros është diamant origjinal. Jo diamant. Ky është mason. Kjo për shembull janë diamanta mason, varikari. Kupton? Janë diamanta sajum. Diamant origjinale. Shifni mër, pash kishën e lashit, ku janë hajdutat që kanë vjedh shpia. Që ata e njojnë në burri shifsha rëp. Se jam të folë për këta karat që s'marrin vesh o burr. Real diamant, o vlla. Real diamant, o vlla. Real diamant, o vlla. Sher. Jo masonër, më vdekshin rëptër. Jo masonër, për kokë denaros, diamant Diamanti marrë, marrë, diamanti komplet guri edhe bështu. jo varri karin, mason. Kjo është mason, diamant mason. A kupton, ja ve atë pi, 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 bo kështu, që kur është diamant. 120.000 euro vetëm kjo ori qifsha motrën pjellë temë, thot njoni, po nuk, o vlla, nuk kam rrejt në një herë me dalur me nxjerr gjana ashtu. Kot, di unë me marr. Tani kam me maj dy orë, Richarda. Mu që. Standardet, 1 milion euro vetëm aksesor. A kupton gjëna access, si quhen anglisht, access. Kurse kjo bën 120.000. Kush është hajdut dhe njef, se ça du me thënë. Kush është hajdut që ka vjedh shtëpia e merr vesh hajdutat, profesionistat, çunat me lek, kurse debilat nuk e marrin vesh, thojnë temo, a du të sa debil, 120.000 euro. Ça the ti o vllai? 120.000 euro më shumë kur. 120.000 euro, 120 euro më shumë kur, thët njëri. O vlla, duket duket që ti bablok që kur një tatë se 10.000 euro thët njëri, më vdek familja 10.000 euro i bëjnë vetëm tre gura. Vetëm shtu me marrë me pre. O ko, Mario, vetëm shtu me pre, vetëm shkjo bë 10.000 euro. Me shkurtu kaq. Më vdek familja vetëm shkjo bë 10.000 euro. Vazhdojmë. 20. Jo, jo, 25 shko këtu. 25 bë vetëm kaq. 55 këtu. Kurse këtu 120. A kupton? 60 k bë me shite dollari, vari kari. A kupton? Me shit në për argjendari bë 60.000. Me blen në njoni. Me blen në dyqan bë 120.000. Është me faturë, më? Është me faturë, më zemra, ka faturë. 80 k. Po tani unë nuk e di 80 k dhe mund të ketë, mund të jetë më e vogël, i ka Shive si bën diamanti, pasha kishën e shnanojt, të diamant më më vdek familja, nuk ju rrej, jo shok. Bëj 120.000 euro, se nuk kam mashtru në herë këtu me dal, me nxjerr. Tek Bërzylyk i 120.000 euro. A kupton tek për tek nuk rri unë të shikarin me majt me nxjerr. Tek për tek. Tek Bërzylyk i 120.000 euro. Tallje kari. A kupton diamant. A e shifni. A ju vjeni në atë. Ju i troni. Kush është hajdut e njef? Ça du me thënë? 120.000 diamant original, jo mason, jo vari karin, diamant karin pip, diamant qjarë, i thy guri me çekiç vet. Aj ta gëzoj më çuna. Nuk e shesi edhe kur edhe kur të vdes dhe i them të ma fusin në varr këtë diamant. fusni në varr. Dinë, vinë dhe më nxjerrin prej varri, shia rëp në pjellë, ma marrin diamantin. A kupton? Si si është? Laj dhomët, thot njoni. O pidh motrën, unë dhomët i laj dy herë në ditë. A kupton dhe i kam dhomët e mia. Kam pi drogë, ja kam shi motrën në pidh dhe i kam dhomët tamam. Nuk dihet se sa droga kam pi. E kupton dhe sa vite. Edhe i kam dhomët tamam shyqyr zotit. Nuk dihet se sa çokollata qia rëp në pidh i vogël kam hëngër dhe jam mirë. Po do t'i bëj dhomët qifsha rëp në pidh. Kam me i bo se i kam pa lek. Nuk është se i kam dhënë, i, i kam lënë dhomët për lek. Ja kam bo dhomët qia rëp. Nuk dihet se sa njerëzve ju kam bo dhomët. S'po bo kam dhomët unë. I ka bo dhomët Oriana. I kam bo dhomët lloj dhe i tipi e si bo kam unë. Po si kam bo bablok se kur pi mal i kërcas rehat shtorët. Kurse ata janë plastike, bish, sikur vari karin, nuk i kërcet dot. Do i bëj kur të plakim, tani t'i maj dhe çik këto se janë dhëmbët e mia në qia motrën, hajnë gura është dhëmë, gurin pallatin e hajnë, ja qinë motrën. Edhe prandaj i kam majt me i gëzu i çik. Ata se me i heq është kollaj. A kupton? Trego faturën, i ka pjedh ropsh, trego faturën. Kar djalë. Trego faturën, kush je ti ere, rrot kari me tregu faturën, kush kari je ti ere. Trego kam faturën unë ty. Rrot kari. Kush je ti me tregu ty faturat, me të mush menjen ty, debil. Po ma kari mu me të mush menjen ty. Kokra debilit. Tregoj karin. Rrot karin, më trego faturat, më trego shia, kur jam unë këtu? Ku jam unë këtu? Në gjykatë të qifsha rëp në pidh, trego kam unë ty faktet. Kur shkoj atje, i tregoj unë faktet. S'kam për të shku një herë, se s'merrem me asnjë gjë, jam djalë që punoj me TikTok, me djersëballje, me gjëna qështu më valla, kurrë s'kam bëj pisllik, kurrë s'kam me ra në burg, kurrë, kurrë, jam pjellë none, përdori trunin. Ta fiki pa e marrë vesh. Ta vjen e keqja pa e marrë vesh kush e ka bë. Kjo pilsëmllik. Kur ta hash ti, aha, vari karin. E ke harë. Dhe ti jesh kopil. Nuk është kopil me marrë kallashin me gjujt si kar. Ajo është kardhik. Tronin bablok. Me shirap me tru. Ka i koha kur i shirap me kap kallashin. Do të jesh dinak, do të ju shish motrën e ti thush, oh, jo, sa gjyna. A kupton sa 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 pillnone, do të më ushqir rap dhe me thënë ja. Nuk ka ai ka kallashit. Me djersë balli, thot njoni edhe që është por bishë, se kam tënë ato vite që hy këtu live në TikTok. Edhe në Instagram, po s'kam hy për lekër, më vdekshin në rëp, s'kam hy për lekër. S'kam hy për lekë tur, kam hy me rëp shpije pa lek fillimisht. Kam nejtu nga 8 orë live, normal që më pëlqe leku, pse mos t'i marr unë lekët, si qitë rëp, kush t'i marri lekët? T'i marrin këta bythqirat dhe lekët e mia, po jo është se s'ka pidh motre këtu kam me vdek. Nuk iki nga TikToku. Derisa të vdes. Nuk ja u lej t'i merrni lekët. Me e ditë se qia rap nga varri kam për t'ju çu. Me rëp shpisë s'kam ju lënë. O ti Fation, nuk du me të qa, se kam shumë shok me emrin Fation, edhe po të lej. Po, po ke bole, hajde nisu janë allias edhe hajde shkruaj atë komentin sy, se nuk është se më shave kështu nga robt e kështu më ofendu. Po ik se vetë se ke emrin, se i kam një ca shok me këtë emër, e s'du me të sha. Pa do të kisha të futit sha me bish që do ishe çudit. Po ik më na rruj karin shumë. Ik mos rri të provoku rob nëpër live këtu. Se që ke rob koti, që ke një rob që i boke njerëzit me me të shajt, a kupton je njeri pa vlerë vlla. Nuk ke vlerë. Se një person që shkon nëpër live edhe edhe e bën o belaxhia, edhe e bën tjetrin me të sha, e provokon me të sha, nuk je burrë, kupton? Me të shaj tjetrin nëpër internet. Unë nuk merrem me ty, ta thash, kam shok me atë emër edhe, edhe nuk du me të shaj. Po të kishe një emër tjetër do të kisha sha shumë fort. Po ik. turp, se varri kari në bishë. Ke provokon njerëzit që të shajnë, a kupton? Ça lloj djali mund të jesh Allah? Të kesh qef me të shaj dikush live. Unë nuk po të shaj, se marr vesh, po Po shumë gabim, Allah. Foli trunit. Ore dili erë, në gjë këtu ti, ti që më komentove, ore dili erë, unë dal për ditë. Unë dali kur o,